Përshëndetje. Unë jam Kleta Tani dhe sot do bëjmë vlerësimin e kaviljes dhe të këmbës. Dhe të kyçit të këmbës. Tani, këmbën, para se fillojmë me pjesën e artikulacioneve, po këmbën poshtë keni parasysh në aspektin e kockave, duhet ta ndajmë disi, neve e ndajmë në përgjithësi në planin frontal, domethënë në planin frontal nëse e shikoni të ndarë, e ndajmë në tre pjesë, pjesën posteriore të këmbës, pjesën mediale dhe pjesën anteriore të këmbës. Dhe shikoni kështu me të kuq pak a shumë se si e ndajmë. Në pjesën posteriore është vetëm talusi dhe kalkanës, pjesën mediale janë kockat kuneiforme, kuboidi dhe navikulari, dhe në pjesën anteriore janë metatarzët dhe falangjet. Që do thotë midis këtyre ndarjeve ekzistojnë dhe artikulacione që themi më vonë, që ekzistojnë dhe lëvizshmëri. Kështu që kështu e ndajmë në planin frontal. Ndërsa në planin sagittal e ndajmë për gjysmë këmbën, pothuajse, dhe e ndajmë në tre metatarzët e parë, kockat kuneiforme navikularës talusit dhe anën laterale ose anën mediale dhe anën laterale, që ndajmë dy metatarzët e fundit, kuboidin dhe kalkaneusin. Në të vërtetë kjo ndarje është shumë e rëndësishme për pjesën e harkut medial të këmbës, që do ta themi edhe te pjesa e vleresimit, por keni parasysh që këtu ekziston harku medial, ku navikularis dhe kuneiformi janë pak më lart se sa kockat e tjerë, dhe është shumë e rëndësishme për këtë vleresim. Artikulacion, kemi shumë artikulacione tek kyçi i këmbës dhe tek këmba. Artikulacioni më proksimal i kyçit të këmbës është artikulacioni tibiofibular distal. Tibiofibular distal. Është artikulacioni të vërtet që lidh tibien me fibulën afër kaviljes, afër kyçit të këmbës. Sepse kemi dhe artikulacion tibiofibular proksimal, po këtu nuk e kemi afër gjurit. Artikulacionet shumë të rëndësishme për lëvizjen e kyçit të këmbës është artikulacioni talokrural. Artikulacioni talokrural kryhet nga talusi dhe tibia. Dhe në artikulacionin talokrural kryhet fleksioni plantar dhe fleksioni dorsal ose ekstensioni i kyçit të këmbës. Do me thënë, talusi, nëse mbani mend nga anatomia, talusi te pjesa e sipërme pothuajse është i lëmuar dhe gjysmë rrethor. Dhe sipër talusit ndodhet tibia e pothitur dhe thjesht tibia është qetë sipër talusit. Kështu që bëhet fleksioni plantar dhe fleksioni dorsal. Dhe madje gjatë fleksionit plantar ju mund të palponi dhe kokën e talusit. Artikulacioni më distal është artikulacioni subtalar, dhe vetëm nga fjala subtalar do thotë që është artikulacioni poshtë talusit që lidhet talusi me kalkaneusin. Dhe në artikulacionin subtalar ndodh supinacioni, pronacioni, ose ndryshe mund ta keni dëgjuar inversioni, eversioni, që shikoni që është në nivel të kyçit të këmbës dhe jo të gjurit. Kështu që këtu keni inversionin ose pronacionin, supinacionin ose eversionin. Varet shumë shpesh se si e thoni, supinacionin ose inversionin dhe eversionin ose pronacionin. Eversioni për jashtë, inversioni për brenda. Kështu që në këto dy raste e keni lëvizjen e artikulacionit subtalar. Më distalisht po të shkojmë, keni artikulacioni tarzo transversa dhe tarzo metatarzea, dhe në të vërtetë këto janë artikulacionet si e ndam këmbën në anën mediale, posteriore, mediale dhe anteriore. Midis kockës navikulare dhe kuboidin dhe anës posteriore të këmbës, talusit dhe kalkaneusit, kemi artikulacionin tarzi transversa. Ndërsa midis metatarzëve dhe kockave mediale të këmbës, keni artikulacionin tarzo-metatarzea. Në këto dy në artikulacionin e parë, në të vërtetë ndodh supinacioni pronacioni, do të thonë ndodh vazhdimësia e lëvizjes të artikulacionit subtalar. Kështu që këtu keni akoma lëvizshmëri, ndërsa këtu lëvizja është më e vështirë dhe më e kufizuar, kuptohet, por keni lëvizje te metatarzët që krijohet abduksioni, aduksioni dhe disi fleksioni. Pastaj kemi artikulacionin metatarzofalangeal dhe artikulacioni interfalangeal. Te artikulacioni metatarzofalangeal, prapë lëvizshmëria është e kufizuar, kurse te artikulacioni interfalangeal, midis gishtave të këmbës, midis falangjeve, keni lëvizshmërinë më të madhe në fleksion dhe në ekstension vetëm. Kështu që këto ishin artikulacionet shumë të rëndësishme të këmbës dhe pat që ishin shumë. Pastaj kemi ligamentet.
Ligamentet më kryesore mund të themi janë ligamentet ansor të kyçit të këmbës, që juve në vetë t'i dini, është ligamenti kolateral lateral dhe ligamenti deltoideum. Nëse shkojmë te ligamenti deltoideum, që është në anën mediale, kolateral medial në një farë mënyre, është ligament shumë i trashë, shumë i madh dhe stabilizon goxha mirë artikulacionin. Ndërsa ligamenti kolateral lateral janë 3 ligamente dhe këtu po i tregoj me gishtit shikoni, është ligamenti talofibular posterior, ligamenti talofibular anterior dhe ligamenti calcaneofibular. Do me thënë, është ligamenti që lidh talusin me fibulon në drejtim posterior, talofibular, ligamenti talofibular, fibula dhe talusi në drejtim anterior dhe ligamenti që lidh fibulën dhe calcaneusin. Të 3 këto ligamente janë shumë të rëndësishëm për stabilitetin midis fibulës dhe këmbës. Problemi është që janë shumë të vegjël dhe në lëvizje në inversion, supinacion të këmbës, mund të ndodhi dëmtim me këtyre ligamenteve dhe në këtë rast është distorsioni i kaviljes që themi. Kështu që mund të keni dëmtime tërheqje deri në koputje të ligamenteve, sepse janë ligamente edhe pse shumë të rëndësishëm dhe stabilizojnë kyçin, janë ligamente shumë të vegjël, kështu që mund të dëmtojnë lehtësisht në krahasim me ligamentin deltoideum. Muskujt i përgjithësi do t'i themi prapë muskujt këtu, në leksionin që printoni keni të shpjeguar çfarë funksionin kanë muskujt, por muskujt janë të shumt, keni muskujt e kërcilit në anën anteriore përparme dhe anën posteriore. Muskujt në anën anteriore bëjnë ekstension të kyçit të këmbës dhe bëjnë eversion, sidomos peroneus longus dhe brevis, do thënë çojnë këmbën në drejtim lateral. Kurse muskujt në pjesën e pasme të kërcilit, më falni, janë gastrocnemiusi kryesisht, tricepsure, që është gastrocnemiusi soleus e plantaris, dhe normalisht flektorët. Këto bëjnë fleksion të kyçit të këmbës, fleksion plantar, kurse muskujt e përparme bëjnë fleksion dorsal. Dhe pastaj kemi muskujt e vegjël të këmbës, flektorët, ekstensorët, brevis e të tjera dhe adduktorët, lumbricales në anën e poshtme dhe anën e sipërme. Gjithë shumë të rëndësishëm për lëvizjen e këmbës. Nga aspekti i lëvizshmërisë të kyçit të këmbës, tham edhe një herë që keni 4 lëvizje kryesore te kyçi i këmbës, keni fleksionin dorsal, fleksionin plantar dhe keni pronacionin dhe supinacionin. Ndonjëherë mund ta keni dëgjuar inversion eversion. Supinacioni është inversion, pronacioni është eversion, ndryshe mund të themi. Dhe nëse shikoni para se të vazhdoj, te supinacioni, shikoni që supinacioni është 35 gradë. Pse është 35 gradë? Sepse ligamentet kolateral lateral, që thamë që parë, janë të vegjël dhe lejojnë lëvizje më të madhe dhe tërheqjen e tyre. Kurse ligamentul deltoideum, që ndodhet në anën mediale, nuk e lejon pronacionin aq të madh, nuk zgjaten aq shumë. Kështu që prandaj pronacioni i kyçit të këmbës është më i vogël, sepse janë ligamente ata që nuk e lejojnë. Anamneza është anamneza po një lloj si tek gjitha vlerësimet që kemi bërë më përpara. Keni parasysh që te kyçi i këmbës në përgjithësi dëmtimet, problemet që do të vinë me këmbën janë të llojit në klinika flas gjithmonë, janë të llojit në përgjithësi traumatik. Që do thotë në përgjithësi vijnë për arsye distorsioni, probleme ortopedike, traumatike, dëmtime e të tjera. Shumë rrallë herë do t'ju vinë pacientë që kanë një problem estetik ose probleme të tjera. Kështu që juve duhet të vlerësoni realisht pacientin dhe dhimbjen e pacientit dhe keni parasysh që dhimbja në rastet e kyçit të këmbës është pak e çuditshme, sepse pacienti ndonjëherë mund mos t'ju shpjegoj realisht se ku ndodhet, sepse pesha e këmbës, sidomos kur ecëm, mundet ajo dhimbja aktuale ku ndodhet mundet të përhapet. Përgjithsesi nëse dhimbja është shumë specifike dhe treguar me gisht, kuptohet që është ligament ose tendina atë zonë. Gjithmonë do pyesin për intensiteti, kohë zgjatjen e dhimbjes, sa më e gjatë e dhimbja aq më kronike është, sa më e shkurtër aq më akute. Nëse keni edem, nëse keni fryrje në atë zonë, mund të ndodhë që keni edem për arsye traumatike, të distorsionit sidomos, keni parasysh që duhet trajtoni dhe edemën. Dhe nëse përkeqësohet dhimbja me ndryshimin e këpucëve, nëse pacienti për shembull kur ecën zbathur ka më shumë dhimbje, kur ecën me taka ose kur ecën me atlete me këpucë e të tjera. Ndryshimi i këpucëve nëse i bën i shton dhimbjen. Ekzaminimit do ta bëni vizualisht, qëndrimin si qëndron këmba, ecja dhe deformime statike nëse pacienti juaj ka.
Te ecja, sidomos do vlerësoni, po e keni të vlerësimi i ecjes në kurs më vete, por te ecja do vlerësoni realisht lëvizshmërinë në fleksion plantar dhe fleksion dorsal të këmbës dhe të gjurit, sa i aftë është pacienti të lëvizi kyçin. Dhe normalisht testime specifike dhe palpime. Tani, në aspekti vlerësimit në plani frontal pamje anteriore. Çfarë duhet të vlerësoni te kyçi këmbës dhe te këmba? Gjithmonë në pamje frontale do vlerësoni realisht se ku ndodhe maleoluset ose kyçi këmbës se si është në krahasim me pjesën tjetër. Keni parasysh e shikoni këtë linjën që pothuajse gjysma e kyçit të këmbës këtu të kaviljes duhet të vinë në të njëjtën linjë me gishtin e dytë. Këtu kuptoni që në të vërtetë këmba është në pozicionin ideal. Nëse shkojmë tek devijimet e ndryshme, për shembull në rastin e parë mund të shikoni që këmbët janë të rrotulluara në ekstra rotacion, në ekstra rrotullim. Majet e gishtave nuk janë drejt në krahasim me kërcirin e këmbës dhe të dyja këmbët janë të pothitura. Pjesa mediale e këmbës është e pothitur më shumë me tokën, domethënë keni plano valgus ose keni këmbë dystaban, ndryshe mund të themi. Këtu e keni këmbën në pronacion pak a shumë, kështu që këmba është e pothitur. Në rastin e kundërt, në rastin e dytë, e shikoni që këtu këmbët janë në intrarotacion, janë të rrotulluara për brenda dhe vija e kërcirit vjen te gishti 3 ose i 4. Do thotë gishtat e mëdhenj janë më brenda se sa gishtat e tjerë dhe këtu në këtë rast mund të keni hark më të madh se sa duhet të këmbës. Në rastin e tretë, këtu keni devijime, ndryshe është këmba e djathtë, ndryshe është këmba e majtë. Te këmba e djathtë shikoni që peshon më shumë në anën mediale, shikoni dhe këtë shigjetën e rrotullimit që është rrotulluar më shumë në pronacion, ndërsa këmba e majtë e pacientit është rrotulluar më shumë në supinacion, është më shumë për jashtë rrotulluar, kështu që vjen për brenda. Kështu që dhe harqet do jenë ndryshe. Harku i këmbës djathtë mund të jetë më i vogël, harku medial, ndërsa harku i këmbës majtë mund të jetë më i madh. Kjo tregon që ka një distabilitet dhe kjo mund të vi për arsye të një rrotullimi të pelvisit. Kur pelvisi është i rrotulluar dhe këmbët poshtë nuk do jenë në të njëjtin pozicion. Në anën posteriore çfarë do vlerësoni? Gjithmonë në planin frontal pamje posteriore do vlerësoni ku ndodhet tendina e akilit në krahasim me femrën dhe si janë këmbët, gjithë linja e këmbës në krahasim me tendinën e akilit. Kështu që nëse vim në rastin e parë, këtu keni valgozitet të kyçit të këmbës. E shikoni që vin paksa në X të dyja kyçet, sepse të dyja këmbët janë të rrotulluara në pronacion dhe harku medial i këmbës është i zhdukur në këtë rast. Kështu që keni valgozitet. Në anën e kundërt ose në figurën e dytë keni varozitet të kyçit të këmbës dhe harku medial i këmbës është më i madh se sa duhet. Kështu që këtu keni rrotullim në supinacion dhe rasti i tretë është kur keni këmbën e majtë në pronacion, këmbën e djathtë në supinacion, që do thotë këmba e majtë është harku medial i këmbës majtë është më i pothitur me tokën, harku medial i këmbës djathtë është më i madh. Kështu që keni një mos ekuilibrim midis anës majtë dhe anës djathtë të këmbës. Kështu që në anën posteriore gjithmonë vlerësoni tendinën e akilit se si është dhe ju jepni një informacion se si ndodhet dhe harku medial. Në planin sagittal, shikoni shumë mirë që do vlerësoni realisht harku medial të këmbës se si duhet jetë. Ky është ideale e harku medial. Pjesa e kyçit, pjesa posteriore e këmbës duhet jetë rrotulluar në supinacion, ndërsa pjesa anteriore e këmbës duhet jetë rrotulluar në pronacion. Do të thotë të ketë një lloj spiral, një rrotullim spiral kundrejt njëra tjetrës. Pothuajse këto të dy rastet e para janë në plano valgus, domethënë është pothuajse këmbë dystaban, kurse e treta është e kundërta që keni këmbë ose keni hark më të madh se sa duhet. Rasti i parë dhe rasti i dytë kanë të njëjtat simptoma, thjesht diferenca është që te rasti i parë harku nuk është aq i pothitur me tokën se sa te rasti i dytë, ku shikoni që nuk ekziston fare hark medial të këmbës, sepse gjithë këmba është e pothitur dhe keni pronacion shumë të madh dhe ky është planovalgus tamam, domethënë këmbë dystaban. Ndërsa rasti i dytë mund të jetë këmbë dystaban vetëm në qëndrim, por nëse këmba i qëndron, e vendosni këmbën lart dhe shikoni harkun, atëherë nuk është këmbë dystaban e mirëfillt.
Kurse rasti i tretë është kur keni harkun më të madh se sa duhet, kështu që këmba vetvetiu qëndron më shumë në supinacion se sa në pronacion. Të treja rastet janë mbi ngarkesë të muskujve që nuk duhet jetë. Gjithmonë këmbën kur e vlerësoni ta vlerësoni bashkërisht me gjurin. Pak a shumë e kuptuat që gjunjt janë në të vërtet pika e mesme e të dy artikulacioneve, si të kyçit si të koksofemoralit. Kështu që kur juve do vlerësoni artikulacionin koksofemoralit dhe kyçit, gjithmonë do vlerësoni gjithë ekstremitetin dhe gjithmonë do vlerësoni dhe do shikoni gjunjt, sepse gjunjt janë kryesore për pozicionimin. Kështu që gjuri, nëse keni genu aval nga gjurin, automatikisht mund të lidhet me valgozitet të kyçve të këmbës dhe këmbë dystaban. Nëse keni genu avara të gjurit, kjo mund të lidhet dhe me harkun më të madh të këmbës në krahasim me anët e tjera. Kështu që pozicionimi i gjunjve mund të shkaktojë edhe deformime të këmbës. Kështu që vlerësoni gjithmonë gjunjt kur vlerësoni dhe kyçet e këmbës. Në aspekti testeve specifike, te kyçi i këmbës nuk keni shumë teste, por mund të bëni disa teste të lehta për të kuptuar nëse keni probleme me ligamentet dhe stabilitetin e kyçit të këmbës. Kështu që testi i parë është testi strirtarit anterior, e shikoni në foto se si kryhet, pak a shumë ju lëvizni kërcijen kundrejt talusit dhe kalkaneusit dhe vlerësoni nëse artikulacioni ligamenti kalkaneofibular dhe fibulotalar anterior kanë dëmtim ose jo. Nëse kanë dëmtim, atëherë lëvizja do jetë më e madhe. Pastaj për të vlerësuar ligamentin fibulokalkanear dhe deltoideum, atëherë do bëni talar tilt test. Për të vlerësuar ligamentin fibulokalkanear, do ta çoni këmbën në supinacion, kështu si e shikoni këtu, dhe nëse lëvizja është më e madhe se sa duhet, dhe nëse pacienti tregon dhimbje ose dëgjoni një zhurmë, atëherë është test pozitiv që mund të keni dëmtim të ligamentit. Në pronacion, në anën e kundërt të këmbës, vlerësoni ligamentin deltoideum. Nëse lëvizja është më e madhe se sa norma e pronacionit, nëse pacienti ju tregon për dhimbje, atëherë keni dëmtim të ligamentit deltoideum. Kështu që këto dy teste mund t'ju japin informacion për ligamentet. Dhe testi i fundit që mund të bëni është Thompson test, që në të vërtetë Thompson test përdoret për rupturën e tendinës së akilit. Nëse tendina e akilit pritet, do të thënë ekziston rupturë të saj për arsye traumatike të ndryshme, dim që tendina e akilit është fundi i gastrocnemiusit dhe gastrocnemiusi kryen fleksion plantar. Testimi specifik pacienti është i qetë, i shtrirë barkas në krevat dhe juve me dorën tuaj shtypni kalkaneusin. Norma është kur juve shtypni kalkaneusin të ndodhi fleksion plantar i kyçit të këmbës për arsye sepse shkurtoni muskulin. Nëse keni dëmtim ose keni rupturë të tendinës së akilit, gjatë kohës juve shtypni gastrocnemiusin tricepsure, nuk ndodh fleksion plantar. Kjo ju jep informacion që keni rupturë të tendinës së akilit. Dhe ky është testi i fundit që mund të bëni. Gjithmonë edhe një herë për kyçin e këmbës vlerësoni pozicionimin e kyçit të këmbës, vlerësoni kërcirin, vlerësoni romin artikular, lëvizshmërinë e kyçit të këmbës dhe vlerësoni qëndrimin, si e thamë më përpara, dhe ecjen. Mos harroni të vlerësoni ecjen, vlerësimin e ecjes e keni në kursin e vleresimit dhe ekzaminimit të ecjes, që mund të shikoni me vëmendje se si vlerësohet ecja, dhe gjithmonë të treja këto leksionet që thamë, vlerësimi koksofemoral gjurit dhe kaviljes, i lidhni njëra me tjetrën. Kur vlerësoni një nga artikulacioni, vlerësoni të tjera, mos i lini mangut. Gjithmonë njëra lidhet me tjetrën. Dhe me këtë slajd e mbyllim leksionin, faleminderit shumë për vëmendjen.